dashur miq, jemi rikthyer sërish në studion e emisionit Mëngjesit të Zgjo me ne, ashtu pra siç ndoqet siglën i ftuar në studio, është koha që të prezentoj edhe të ftuarin tim për këtë mëngjes. Kuptohet pasi që jemi në fund vit, ashtu siç në mbar botën organizohen evente për të shpallur sportist i vitit, pra edhe në vendin tonë organizohen aktivitete të kësi loj, pra për vitin 2015, sportist i vitit, dhe shpallur Jasin Rexhallari, mundës si klubit mundjes Liria nga Shkupe, atër këtu në studio, është pra me mua Jasini. Përshëndetje dhe mirë se erdhe. Faleminderit për ftesën. Po. Jasin, si ishte thjesht të shpallësh sportist i vitit ku ke pasur një konkurencë mjaft, themi, të fortë, unë këtu pra do t'i lexoj disa nga ata cilët ishin në këtë, themi, përzgjedhje, pra Suat Zeneli, Izai Remini, futbolist nga Renova, Ardian Cuculli, Ferit Agushi, basketbolisti Alaudin Mustafa, boksieri Idris Bislimi dhe tenisti Shëndrit Deari. Ju këtu u raditët në themi në vendin e parë, si edhe sportist i vitit. Në trego si ishte ajo ndjenjë? Pa ka qenë një ndjenjë veçantë, pasi që të dalësh para gjithë atyre sportistëve që kanë pasur ato një vit mjaft të suksesshëm në sportet e tyre, në lëmit e tyre, por komisioni ato gazetarët mendoj që e kanë përcjellë mjaft mirë këtë. Edhe gjitha sportet edhe ata e kanë vendosur që une me rezultate që i kam arritur gjatë gjithë vitit që të shpallna edhe sportisti më i miri i vitit. Po, si bët kjo klasifikim, qëfar merët parasishtu, rezultatet, sukseset gjatë vitit që lëmë pasë? Merën gjitha rezultatet që i kemi arritur gjatë vitit 2015, rezultatet që si edhe në arenë ndërkombëtare që kemi arritur, edhe ata i vendosin. Po, do të mund përgjatë këti vitit 2015 të përmendim dhe një temi të veçëm nga një rezultatet, sukseset të e personale? Po, do i veçëja lojrat evropiane që mbajtën për sparje herë në Baku të Azerbejxanit, ku plasova në ndërtejt sportisit më të mirë në Evropë, pas taj pjesmarja në kampionatin bëtëror, ka pas edhe disa turnej në ndërkomtarë, si në Petkosi, Rakosi, në të Bulgarisë dhe Margaritarin e Macedonisë, ku shpalla kampion, turneun në Prishtinë, Adem Jashari, ku shpalla dhe ati kampion. Këta do t'i veqoja, pas të kampionatet zgjedhore në Macedoni, ku isha kampion. Pa, dhe në fjallë sa ki qeni kënaqër gjatë këti viti me këta suksese? Po, të kënaqër mund të jemi, por nuk do ndalim me këtona, ne do vazhdem edhe vitin 2016 që t'i arrim qëllimet tonë. Po, përveç e ju jeni shpallur si sportist i vitit 2015, po ashtu edhe klubi mundjes Liria është shpallur si klub, ka marrë shmim si klub i mirë, po ashtu edhe trajneri është dekruar me këtë shmim Lulzim Vrenezi. Sa ju motivon juve si pjesmarës në këtë klub që edhe më tejtë vazhdoni të punoni, të arini suksesin, temi edhe në barkomtar? Unë mendoj që ata që e kanë organizu, ata ka e kanë për cilë mjaft mirë sportin e mundjes, kanë parë se si është konkurenca në mundje si në Macedoni, ashtu edhe në vendet jashtë në vendet evropiane. Mendoj që e kanë për cilë mjaft mirë, pasi që ati ka pas edhe konkurent mjaft të fort edhe të klubet edhe të seleksionusi, ku e shpallën edhe klubin e mundjes si ekipa më e mirë që dhe trenerin ton. Kjo është edhe një motiv shtesë për neve, pasi që ne klubi mundis Liria në Macedoni dominon në gjitha grupë moshat, si të më të vegjlit deri të më të mëdhejt, nuk kemi konkurent këtu në Macedoni, jemi mjaft më të mirë se kundërtarët ton. Po, po ashtu dhe jaft më parë edhe nga qyteti Shkupit të organizua event pra për sportistët më të mirë. Ju ishit në top 10 sportistët më të mirë të rrethinës e Shkupit, pa. Dojtë të cekim edhe këtë, ku në qytetin e Shkupit organizuan një shpallja e më të mirëve të sportistëve,
ku aty ishëm vetëm unë prej shqiptarëve, si edhe kolegu im nga klubi ishte te moshat e reja, edhe ajo shpall ndër 5 mundësit më të mirë, prej sportistët më të mirë të qytetit Shkupit. Po, me çfarë konkurent kishe të bësh në këtë kategori tek përzgjedhja në qytetin e Shkupit? Aty kanë qenë disa kategori, për shembull kickboksi, karate, automobilizëm, ato që nuk janë sport olimpike, ku ishte konkurrentët nuk mundin ato të konkurrojnë me sportin e mundjes apo sportet atletikës ose që janë sportet olimpike, por ata kanë vendosur tani ne. Po, sigurisht. Të flasim pak për pjesëmarrjet në gara të ndryshme gjatë vitit që po lën pas, cilët kanë qenë që ke marrë pjesë në gara të ndryshme, flasim edhe në garat në vendin tonë, po ashtu edhe gara balkanike, evropiane. Pra, në fillim kemi pas gara shtetërore këtu në Maqedoni, pasi që ajo është për të dalë në arenë ndërkombëtare, patjetër duhet të jesh kampion në Maqedoni. Ne u shpallëm kampion këtu në Maqedoni, pastaj filluam në për turne, ka teste, për shembull para kampionatit evropian, duhet që të tregosh në turne që t'i japin Federata e Mundjes, se dhe seleksionusi t'i jep testet para se të marrin pjesë në kampionat evropian. Pastaj në kampionatet evropiane, në kampionatin botëror ka marrë pjesë, në kampionatin për kampionatin evropian deri 23 vjet. Ato dhe i veqoja. Po, dhe kuptohet gjithë sportistët dëshirojnë të marrin pjesë, të jenë pjesë e olimpiadës. Vitin e arshëm, vetin 2016, më sa e di unë, në muajin, diku muajin 8 është mbahet olimpiada. Trego se sa jeni, sa ju si mundës jeni temi në pregaditje, në trajnime të ndryshme për këtë event të madh sportiv? Pra, olimpiada është ndër çdo sportisti që ta arri, vetëm të marrë pjesë, ndoshta jo të porrisë një sukses atina. Pra, ne kemi filluar me pregatitjet me repsacionin e Maqedonisë, kemi qenë në Shkup fazën e parë, pastaj në janar, në 6 janar do fillojmë faza e dytë, ku do shkojmë në kampin e Bullgarisë, atje do bëjmë fazën e dytë, pastaj do kemi edhe disa turne, do testohemi deri ku jemi, se kemi gjendjen, a jemi edhe për të vazhduar ende më andej. Po, pastaj muajin e tretë do fillojnë edhe turnet kualifikues, ku atje do fillojnë të miren normat për në kampionat, në lojrat olimpike. Po, pikërisht këtu desha të ndalem se si mund të arrish që të jesh të jesh pjesëmarrës në olimpiadë, cili është e rrugë e kualifikimit. Pra, kemi tre turne kualifikues. I pari turne është vetëm shtetet nga Evropa do marrin pjesë. Nga Evropa do me thonë shkojnë vetëm dy sportistë më të mirë. Pastaj janë edhe dy turne tjerë, atje do të shkojnë vetëm nga tre mundësa nga gjithë bota. Po, dhe si mendon, është rrugë e vështirë për pjesëmarrje në olimpiadë? Po, është vështirë, por ne nuk dorëzohemi, do japim maksimumin. Sigurisht, dhe Jasin, ju mereni me këtë sport, po thoi se mende 12 vite, po, dhe mendoni që kjo edhe do tjetë, themi, suksesi juaj që të jesh, të marrë shpjes pra në olimpiadën, të cilat do të mbahet pra vitin e arshëm? Po, mendoj që dhe shpaguaj mundin që kam dhënë gjithë këto vite. Dhe për vitin 2016, ndonjë garë si para pregaditje, ndonjë aktivitet sportiv të kemi, apo kryesisht ju do të përqendroni tek olimpiada? Pra, neve na fillojnë garat në janar, ku është një ndër turnet më të forta në botë, në Bullgari. Po, dhe si janë pregaditjet për këtë? Pra, ne vetëm kemi filluar fazën e parë në repsacionin e Maqedonisë, pastaj në janar do marrëmi pjesë në kampin bulgar, atje do stërvitemi me mundësat më të mirë të botës. E din që si janë kampet bulgare, morim pjesë disa shtete
disa shtete si Rumunia, Polonia, Moldovia. Atje do stërvitemi me gjithë bashkat e në atë kamp, ku do mundohem edhe të shkëmbejmë dhe një shesit mundjes, do mësojmë diçka prej atinave, pasi që në ato kampe morim pjesë disa garues që kanë, që janë kampion bote, që janë kampion Evrope, kampion olimpik. Ka çfarë të mund të mësojmë prej tyre? Sigurisht. Ja se në cilën kategori garonti? Pra deri vitin 2015 kam garuar deri në kategorinë 61 kg. Pa. Kurse tash për në kampionatin për në lojrat olimpike kualifikuese, pasi që kategoria 61 kg nuk është kategori olimpike, do garoj në kategorinë 65 kg. Po, dhe kjo është e vështirë për ju? Po, është e vështirë, pasi që unë jam suar gjithë kohës të garoj në kategorinë deri në 61 kg, por ne kemi filluar me kohë të stabilizojmë kategorinë. Po, dhe themi të bësh përgatitje për lojrat olimpike. Jasin, unë të falemderoj pra që ishit pjesë e misionit të mëngjesit të zgjohu me ne, tër kuptohet sigurisht edhe për vitin 2016, ju dëshirojmë sukses dhe shpresojmë që të marrësh pjesë edhe në olimpiadën e vitit 2016. Ju faleminderit edhe juve.